Arba Kokalari, një eurodeputete suedeze me gjak shqiptar, vajza e mikut tim Bardhyl. Unë dje rastisht e lexova një thirrje të saj drejtuar politikës shqiptare, ku ajo shprehet dhe thotë që ej, nuk ka qenë kurrëherë më afër Shqipëria hyrjes në Europë, ku në të gjithë korridoret e Brukselit flitet dhe shprehet dëshira për të pritur Shqipërinë në këtë familje të madhe. Dhe midis fjalëve dhe midis rreshtave të saj, ajo i drejtohet politikës tonë, i drejtohet parlamentit tonë, duke i thonë që, ej, çfarë bëni? A shikoni që ky është moment historik për Shqipërinë? A shikoni që dhe ata janë të predispozum që të mirëpresin sa më shpejt Shqipërinë në këtë familje ku e meriton. Kështu që ju lutem, stop me sherret, stop me shamatat, bëuni që të gjithë bashkë në atë parlament, sepse është hapi i fundit drejt Europës dhe është arritja më e madhe e këtyre 30 vjetëve politikës shqiptare dhe Shqipërisë, sepse ky investim, mos u boni të vegjël, nuk është investim për ne, por është investim për fëmijët tanë, është investim për brezat që do të vinë, është investim ku këta njerëz sot që janë politik, nesër do të krenohen para nipërve, para stërnipërve, duke thonë që, ej, Shqipëria hyri atje ku e meritonte, mas 500-600 vjetëve, kur gjyshi jot, stërgjyshi jot, baba jot, ishte deputet i parlamentit shqiptar. Kështu që unë kam i thirrje publike, këtë thirrjen e kësaj, këtë thirrje modeste, kaq shpirtërore të kësaj eurodeputete me gjak shqiptar. Merrni, skanojeni, vëreni te dera parlamentit ta lexoni sa herë hyni dhe mediat duhet jenë shumë herë më të ndjeshme dhe më aktive që thirrjen e saj ta përçojnë, ta përçojnë, ta përçojnë, ta përçojnë derisa t'i ngulet në kokë këtyre politikanëve tonë. Arba, unë jam njeri i thjeshtë. Kam një marrëdhënie shumë të fortë me Suedinë. E di fort mirë se në çfarë maje është ai komb. Të lutem, hajde bëje këtë thirrje edhe në parlamentin shqiptar. Hajde bëje edhe këtë thirrje mes njerëzve, sepse është shumë e rëndësishme dhe janë shumë të rëndësishme fjalët e tuaja dhe ky moment historik për Shqipërinë. Të falenderoj me gjithë zemër që shpirti jot vazhdon mendon dhe ulëret shqip. Respekt, Arba.